Është mbyllur ditën e diel kampionati kombëtar në basketbol për meshkuj, ku Teuta Basket rënditet e dyta në këtë rrugëtim tepër të vështirë e të mbushur plot sfida. Në ceremoninë përmbyllëse, e cila u zhvillua në lagjën 13 në ambientet luksoze të restorantit Koral, ishin pjesëmarrës basketbolistët e ekipit përfaqësues të tij, trajneri si dhe presidenti i klubit. Nuk duhet mohuar fakti se përgjatë këtij sezoni, Teuta zhvilloi ndeshje spektakolare duke lënë gjurmë në basketbolin shqiptar, dursak dhe atë ndërkombëtar për vitin 2018-2019. Në fund të sezonit, Teuta Basket arrin të jetë fituese e Kupës së Republikës, fituese e Superkupës së Shqipërisë për vitin 2019, nën kampione në Ligën Ballkanike, finaliste dhe nën kampione në kampionatin kombëtar në Superligë, si dhe më kryesorja. Djemët e Teutës kanë rrëmbyer zemrën e qytetarëve dursak dhe më gjërë. Skuadra e Teuta Basket në këtë sezon ka treguar karakter e shpirt skuadre, pa u dorëzuar në asnjë moment deri në fund. Ekipin në prononcimet e fundit të këtij rrugëtimi falenderon të gjithë sportodashësit dursak, tifo grupin e zjarrt Djemët e Detit, si dhe të gjithë publikun e mrekullueshëm që i kanë mbështetur në çdo ndeshje, duke mbushur si asnjëherë më parë shkallët e Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Ata shprehen se ndër të tjera kanë fituar qytetin, edhe pse nuk arritën të fitonin kampionatin, gjë e cila sipas tyre vlen më shumë. CJ, një nga basketbolistët më të spikatur në ekipin e Teutës, shprehet se ndeshja e fundit ishte e vështirë për ta. It was a tough game 5 playing on the road. Ndeshja më rëndësishme ishte ndeshja shumë e rëndësishme dhe një kohësi shumë e vështirë për ekipin tonë. Humbëm, ishim jo fort mirë në paraqitje. Përsëripërgjithë gjithë sezonit kemi zhvilluar një sezon jashtëzakonisht shumë të mirë. Falenderojmë fansat dhe shokët e ekipit për mbështetjen. Për sa i përket ambientimit tim në klubin e Teutës, është mund të them vetëm që është i shkëlqyer, pasi në klubin jemi ndjer si gjithë si vëllezër, jemi ndjer jashtëzakonisht mirë, një familje goxha e mirë kjo e ekipit të Teutës. Fansat na kanë mbështetur, shokët e ekipit na kanë mbështetur, fansat na kanë mbështetur jo vetëm këto ditët e fundit, na kanë mbështetur që ditën e parë që kemi luajtur edhe në si dhe sot që na përshëndesin në rrugë. All year, not just up and down when we were winning or leaving when we were losing. So, ndërsa për Kevin Brown, ky rrugëtim është memorizuar i suksesshëm i mbushur plot emocione. Yeah, we came up short in the championship. Për sa i përket ndeshjes së mbrëmshme, nuk luajtëm dash mirë, nuk u paraqitëm si një ekip që ne jemi, nuk u paraqitur ekipi i Teutës dinjësisht. Kishim disa probleme te ekipi ton, por gjithashtu ishte edhe probleme nga jashtë, siç janë Goga luajti ndeshjen e saj, po normalisht luajti shumë rënd. Kanë bërë një lojë shumë të rëndë, siç ishte edhe ato luajtën gjatë gjithë kohës agresiv, që nga fillimi madje kanë luajtur agresiv tek ne. Fakti i që i favorizoi ato ishte fusha e tyre, luajnë në fushën e tyre, plus dhe fansat e tyre. Shpresoj që të arrijm akoma mirë dhe objektivat që nuk i kapëm këtë vit, të arrijm vitin tjetër. Unfortunately we didn't win it all, but hopefully next year we'll have another chance to. Trajneri Xhelal Kalaja tregon se atmosfera e ndeshjes së 5 nuk ishte as pak në favor të tyre, pasi munguan shumë element. Për ndeshjen e djeshme mund të thuhet pak zgjana, sepse me të vërtetë që një ndeshje e cila nuk ishte ajo ndeshje që ne prishim. Lojtarët e ndjenin jashtëzakonisht ndeshjen, ne u kriju një situatë jo e këndshme nga mungesa e biletave, nga mungesa e tifozëve, në kjo atmosferë jo sportive që për mu si trener influencoj jeshtë zakonisht në psikologjinë e lojtarë, sepse nuk ishin atë lojtarë që ne i kemi stërvit, që ne kemi pregatit këtë meshët fundit dhe ishim shumë besim në fitore, por në fush nuk u demonstru, thash ishte e gjendje emocionale që influencoj jeshtë zakonisht e lojtarë. Nërsa për gjanët e tjere të vjen keq jeshtë zakonisht, sepse e doshim këtë fitore dhe e meritonim. E doshim dhe e meritonim, për të mëllë një cikl jeshtë zakonisht sukseshëm të këtë vitin. Sepse kup, superkup, Ligë Balkanike gjitha, dy kampionate një kosisht, ishte një ngarkesë jeshtë zakonisht e madhe, si fiziologike, si fizike.
Me gjitha dhe ne kemi bërë të mundur për të korë të sukses. Muj kjo, vjen jeshtë zërgurisht keq. Basketbolisti shtatlart Zoran Vilotjevic tregohet tepër modest, duke pranuar se ndeshja e luajtur ditën e diel nuk i favorizoi edhe për shkak të lodhjes intensive, duke qenë se ekipi i Teutës përgjat këtij rrugëtimi ka zhvilluar 10 ndeshje ndryshe nga ekipi kundërshtar. So about last game, nuk kemi luajtur aq mirë për faktin se lojtarët e ekipit tonë janë më të lodhur se sa lojtarët e ekipit kundërshtar. Përveç kësaj të nuk kishim support, nuk kishim mbështetjen e tifozëve tonë zjarrt që po hyrë të vërtetës për gjithë kozjatën e kampionatit, na kanë mbështetur zakonisht shumë. Për mos harruar ndeshjet e finaleve në Palladin e Sportit në Durrës në Ramazan Njala, që kanë qenë të mbushur plot, nuk ka pas vend për spektatorët dhe kanë qëndruar edhe në këmbë vetëm për të parë ndeshjet tona. I falenderoj shumë tifozët për mbështetjen e tyre. Kam kaluar një kohë shumë të mirë në klubin e Teutës. Është një familje tashmë e imja. Ky klub ka njerëz të mëdhej dhe njerëz zakonisht shumë të mirë që punojnë dhe ndihmojnë njëri tjetrin. Për presidentin e klubit Teuta Basket, djemët e skuadrës janë heronjë, pasi kanë arritur të ngrejnë në nivele maksimale, jo vetëm basketbolin dursak, por në mbarë Shqiprinë, e ndërkohë që shprehet te për falenderues për tifozërinë dursake. Nuk dua të shpall as fajtor as armiq. Këta djemë të mrekullueshëm i kanë dhuruar Durrësit Kupën e Republikës, Superkupën, vendin e dytë në Ballkan Ligë. Rezultat historik i basketbollit shqiptar. Kanë dhuruar spektakle. Nuk duhet të bëj interpretime që rasti, që psikologji, që përgatitur, që konspiracion kundër Teutës. Këta janë të tepërta. Rëndësishme është të tre trofet ngelën në qytetin e Durrësit. Unë s'du të merrem me investigime, koha do të tregoj gjërat dhe i sqaroj. Unë kam një urim special për qytetarët fisnik të qytetit Durrësit që këtë rallu prej ashtun nga pjesëmarrja në këtë spektakël sportiv. Një falënderim special për tifozërin dursake që na kanë ndjekur dhe jashtë kur kena zhvilluar ndeshjet e Ballkan Ligës. Një falënderim special për familjet e këtyre sportistëve që u kanë munguar familjarët e tyre, sepse ndeshjet janë zhvilluar shtunë e diel pikërisht atëherë kur janë edhe ditët familjare. Këta kanë munguar dhe kanë kontribuar për sportin. Por mbi të gjitha një falënderim special është për këta heroj që bën historinë e basketbollit. Dhe që përsëri me heroizëm përcollën dhe këtë gjë të pazakon që akoma nuk po e deshifrojmë se s'ka përkthysje, që ka pak nga të gjitha mrena. Megjithatë, ka qenë një vit i bukur, një vit i suksesshëm, Teuta shpalosi vlerat e saj, e meritoi të quhet ekipi i qytetit. Këtë e vërtetoi tifozia dursake, qytetaria Durrësit dhe po të intervistoni në për Durrës, të gjithë thonë Teuta është kampion, sepse ne kemi marrë kupën morale të qytetit. Atë kampionat që se fiton dot njeri, e kemi fituar ne. Ne jemi kampionët e qytetit. Ekipi premton se vitin tjetër do të kthehen më të fortë dhe me të njëjtat objektiva për të lartësuar emrin e qytetit të lashtë, kudo në Shqipëri dhe jashtë saj.